Përshëndetje të gjithëve, edhe shumë faleminderit që keni ardhur sot këtu për të bërë një takim të hapur me të gjithë mjekët të cilët kanë kontratat të mbuluara nga Ministria e Shëndetësisë dhe tashmë ju keni përfunduar të gjithë ciklin e specializimit 4 vjeçar dhe jeni gati për të vijuar pra në misionin tuaj, në profesionin tuaj, aty ku ka nevojë vendi për të filluar më një herë punën, për të krijuar jo vetëm eksperiencën tuaj të punës të parë në sistemin shëndetësor publik, por mbi të gjitha për t'i ofruar qytetarëve shqiptar, pacientëve në spitale, kujdes mjekësor të specializuar sipas profilit tuaj. Ju si mjek specialist do të atashoheni pranë spitaleve rajonale dhe një pjesë e juaja, duke qënë se ne po bëjmë funksional dhe brënda këti muaj bëjt funksional spitali memorial në Fier, një pjesë e juaja do të jetë pra dhe do të atashohet me njëherë në këtë spital, ku janë bërë pra të gjitha procedurat dhe tashmë jeni gati për të filluar punën në një struktur bashkohore, moderne, dhe që do të ofroj për herë të parë një, po themi, model të ri, i cili do të menaxhohet me një staf të përbashkët shqiptaro-turk. Dhe jam e kënaqur për gjitha ta të cilët si pas sistemit të pikëzimit dhe gjithë procesit përzgjedhjes do t'jenë pra pjesë e këti spitali, por gjithashtu jam e kënaqur dhe krenare dhe për të gjithë të tjerët të cilët kanë përzgjedhur si pas sistemit pikëzimit pra të jenë pjesë e stafeve tona në spitalet rajonale. Kontratat tuaja ju i dini janë kontratat 3 vjeçare, ne jemi duke menduar edhe në vijim skema ndryshme të mbështetjes tuaj, sepse ne dim që nuk mjafton vetëm të kesh përfunduar specializimin, duhet edhe të trajnohesh dhe të edukohesh në vazhdim, duhet edhe të krijohen lehtësitë për të mundësuar pra që t'japësh më të mirën e vetes, duke krijuar skema të incentivimit, sikurse ne jemi duke menduar dhe shumë shpejt besoj do kemi edhe të tjera mekanizma për mbështetjen tuaj, por ajo çfarë duhet juar në mënyrë të shpejt është plotësimi i nevojave pra me mjek kudo ku kemi nevojë. Përshëndetje, Ermira Pajaj, kam aplikuar për Spitalin Rajonal Fier dhe jam kënaqur që u pranova. Faleminderit për mundësinë që na u dha. Mendoj që është një iniciativë shumë e mirë. Edhe iniciativa e qeverisë për mobilitetin e njerëzve, shumë prej nesh në disa faza të caktuara nuk janë koshient për çfarë në fakt ofron mobiliteti, kudo qoftë, edhe për rritjen personale dhe individuale. Kështu që jam e kënaqur dhe jam e kënaqur sidomos për vizionin që keni dhe besoj që duhet keni dhe në vazhdim për rritjen e kapacitetit njerëzore, sepse ne pamë një spital memorial, që një spital super, u ndërtua në 3 muaj, por një profesionist në shëndetësi do shumë të tepër kohë, dhe ne dim që është një jetë e tërë në fakt, që është kontribut për të arritur diku. Shëndetje, Alma Neco, anestezi reanimacion, Spitali Rajonal Durrës. Përshëndetje, Melinda Shyti, Spitali Rajonal Lezhë, Neurologji. Përshëndetje, Claudio Disha, neurokirurg, Spitali Memorial Fier. Migena Gjura, ORL, unë kam punuar në sektorin privat për 2 vitesh dhe së fundmi jam atashuar në Spitali Memorial të Fierit për të provuar një eksperiencë tjetër në spitalet publike. Përshëndetje, Suela Dodaj, unë do emrohem pranë në Spitalit Bashkiak Mirëdit, pra në Rëshen. Përshëndetje, Aida Gastra, Spitali Rajonal Korç, Neurologji. Shumë faleminderit të gjithëve. Vlerësoj shumë angazhimin dhe përkushtimin tuaj. T'jeni të bindur që nuk do jeni për asnjë moment vetëm dhe nuk po ju çojmë thjesht për zbatimin e një kontrate. Por duam që ju aty të mundet që të krijoni të gjithë premisat për të fuqizuar ato shërbime që aktualisht në këto spitale ofrohen, apo që ka nevoj pra të fuqizohen, si që janë anestezirë animacioni, kardiologia, neurologia, kirurgia e përgjithshme, dhe më besoni që do të ndjeni mirënjohjen, jo vetëm tonën, por do të ndjeni mirënjohjen e qindra mira qytetarëve, dhe që sa po të shkoni, do kenë akoma më shumë siguri dhe garanci që jeta e tyre dhe shëndeti tyre është i mbrojtur. Pra, nëse ne duam të ecim përpara dhe të ofrojmë
më shumë shërbime për qytetarët dhe më shumë shërbime cilësore për ta, ne do duhet që të kemi trupat mjekësore kudo në vend dhe të funksionojmë të gjithë si një organizëm i vetëm. Pra, për ne, e rëndësishme është që ju të jeni sa më afër qytetarëve, ndërkohë që ne jemi të gjithë bashkë në një sistem që i përgjigjet nevojave, që i përgjigjet kohës dhe që duhet i përgjigjet dhe të ardhmes. Dhe ardhmja është në dorën tuaj, prandaj është shumë e rëndësishme që ashtu si kurse jeni sot, 39 specialistë të rinj të cilët shkojnë për të ofruar shërbim në spitalet tona rajonale, ashtu edhe nesër, ku se cili për jush mund të prezentoj atë të re që do të sjelli në këtë spital për pos punës të ti të përditshme, sepse në fund ditës ju jeni ata që do të qoni shëndetësim për para, që do të qoni specialitetet në spitalet rajonale, në spitalet universitare nesër, sepse do të jeni formuar dhe do të keni eksperiencën e nevojshme për të çuar për para shërbimin shëndetësor publik. Shumë faleminderit edhe njëherë me mirënjohje dhe respektin maksimal për ju. Faleminderit.